Siç e shihni, ndodhemi në zonën e bllokut, në zemër të kryeqytetit, aty ku jeta vlon nga mëngjesi deri në orët e vona të mbrëmjes. Sot do të shkojmë në sallonin Style and Smile, një nga më të njohurit në fushën e kujdesit dhe bukurisë, i cili drejtohet nga Jusufi, një nga berberët më të njohur turq të kryeqytetit. Përshëndetje, mirë se të gjej. Si shkon puna? Mirë shumë. Mirë se erdhët në Style and Smile. Faleminderit. Atëherë fillimisht do na bësh një guid të ambienteve, t'i njohim pak më mirë. Patjetër. Këtu çfarë kemi? Kjo është dhoma është estetika. Po. Kemi dhoma privat. Çfarë shërbime shofrojnë Trajtim këtu? fytyre, trajtim me trupit, zakonisht. Për dobësimet kemi shërbime. Këtu kemi dhoma VIP. Dhoma VIP. Quhet. Kemi Shumë interesante. shërbim për neve që dom qetësinë e vet, që mos Për personazhet. Për personazhet, tipa. Këtu çfarë shërbime shofrojnë? Të gjitha Të shërbimet? gjitha shërbime këto shërben, domethënë funksionon. Pra edhe manikyuri, pedikyuri, Të gjitha. stilimi flokëve. Të gjitha, po. Shumë ambient i bukur. Okej, shkojmë këtej? Vazhdoj. Këtu? Tu po shërbejmë për pedikyrin privat edhe për manikyrin, është për qetësinë e klientit prap. Është dhoma veç është, nuk përzihet me zhurmin e sallonit. Keni menduar pra edhe për zhurmën, të mos bëhet shqetësim Sigurisht, për klientët e sigurisht. tjerë. Këtë është pjesë e meshkujt, për edhe më shërbim për meshkujt. Për prerje mjekër. Këtu kemi ambientin e pritjes, Banjo, po, për pritjes. produktet dhe kjo është zona jote. Zona Ti ku qëndron më tepër këtu? Zakonisht këtu po punojmë, po. Tani kalojmë tek zona e vajzave. Femra. Shohim këtu extensionat. Tu shërbim një arë është për manikyr, pedikyr, që për manikyr është, veç. Tu është extension, i kemi stantën e extensionat që këtu është interese e femra më shumë që kanë qef. Interesi më i madh. Më i madh. Këtë kërkojnë më Që kanë shumë. qef. Shohim këtu të gjitha llojet e modeleve, të ngjyrave. Edhe këtu. Shoh që disa janë me onde, disa janë të drejta. Po. Kështu qëndrojnë gjithmonë? Jo, zakonisht janë me onde, por mas larje bota, ashtu se kemi larë vetë. Okay. Këto janë me krefë, këto janë natural, pa krefë. E kuptoj. Do të thënë momentin që lahen rrin me onde. Po. Këtu është barë, themi, lavates, është për bojrat, për larje. Pjesë e femra. Që shërbime këtu bo. Të pim nga një çaj, të reatohemi se mund të ulemi dhe të bëjmë një bisedë, do të pyes dhe unë pak më tepër për këtë profesionin tuaj. Çajin e sillni nga Turqia? Po, nga Turqia. Si pirë me sheqer apo? Me sheqer zakonisht, varet si pas shije, si dush. Edhe pa sheqer mund të pish, se është çaj i lehtë është. Nuk është se ka kafeinin sa të kafes, ndoshta nga 5-1 është. Me kafein është edhe kjo. Jusuf, më trego pak fillimin tuaj. Ku ka qenë hera parë që ti ke nisur këtë punë, këtë profesion? Herë të parë që kam nisur 12 vjeç isha. Ke qenë 12 vjeç? Po, edhe me sugjerin e vllajin. Vllai është berber? Jo, s'është berber, po nga që isha qik e bukur që i vogël dhe kështu i pastër. Nga fytyre, tha hajde t'je fix për berber.
të kemi edhe se nga që jemi shumë vlezër, tha ti je shpërbar e shtëpisë. Edhe kush ka qenë puna e parë? Çfarë ke bërë për herë të parë? Fillon me ndins, tu pa, tu ke bën praktikën, mas praktikën fillon që merr zanatin. Asnjëherë nuk ke kërshur kur në dorë asnjëri. Pra duhet kaloj shumë kohë. Sigurisht, Sa kohë minimumi për shembull, 2 vjet, praktikës? varet 2 vjet. ajo varet nga njeriu që ndryshon, po zakonisht 2 vjet do. Ky puna bëhet me dëshirë, me pasionet, të them drejtën. Është bërë 27 vjet. 27 vjet. Ndërkohë, sa vite punove në Turqi? Në Turqi 15 vjet kam punuar, domethënë që 12 vjeç deri në 27 vjeç. 27 vjet këtu më doli një ofertë dhe isha këtu, domethënë jam 39, 12 vjet këtu, 13 vjet gati jam këtu. Pastaj çeta çdo gjë aty, njerëzit të mirë, janë e dashur me Pra turqe. herë e parë erdhe vetëm si turist. Po, si turist, erdhen 4-5 ditë mos ka bëj që isha. Dhe më pëlqen të them drejtën, si kulturë dhe si njerëz që janë shumë e dashur me turqët, janë shumë afër. Ky është arsye që më la mua këtu. Dhe pastaj fillove të punoje. Fillimisht thash 3-4 vjet, 5 vjet si avanturë, thash të ri, të punoje. Por ndodhi që ndodhi mbrapa e morëm pasaportën pas 5 vjet, në atë kohë në një Fenusjan. Jo, Pra bashkëshorta jote është shqiptare. po shqiptare, Si u njohët këtu në sallon? jo, është me shoqërin ishim, edhe e njofa aty, e dashurova. Edhe isha për të ikën nga këtu, po pastaj ashtë provojmë një biznes. E kishe menduar në një ardhin tënde këtu që do krijoje dhe një familje, këtu do njihje bashkëshortën tënde shqiptare? I kam menduar, jo, kur? S'kishe menduar. Familje si a the që kam njohur një vajzë shqiptare dhe do t'jetë gruaja ime? Në fillim ishin kundër, po pastaj më njohin nusën time, u dashuron edhe ato. Si ka qenë prezantimi i parë me familjen tënde? Shumë i vështirë, shumë pasion. Se në familja tonë nuk është se e kam martuar parë, unë kam martuar që me një të huaja. Po unë nuk shoh si të huaj, po ato e shohin. Edhe ishte pak më vështirë, pak prit. Ka qenë i vogla. Po, kam 2 gosa, një është i vogla është një vjeç e gjys, e madhe është 3 e gjys. Si quhet? Jusia me Ingji. Jusia. Me Ingji quhet shqip Per. Per? Per. Ose anglisht, edhe anglisht duhet jetë Per, po. Po Jusia? Jusia është bashkimi i emrit, Yusuf Alesja. Yusuf Alesja, shumë e veçantë, shumë e marrë bukur. Faleminderit. Vajzat i flasin të dyja gjuhët? Edhe shqip, edhe turqisht? Vajzat flasin shqip sepse jemi në Shqipëri, po turqishtën e kuptojnë, e praktikojnë ndonjëherë, por e kuptojnë, po nuk kanë ciklet me fol. Ato si ndjen më shumë, shqiptare apo turke? Vajzat shqiptare, jo, gosa i madhe që thonte jam turke. Jam turke. Thonte shoqërin, nuk thot shqiptare, po janë shqiptare, të them drejtën. Ndërkohë t'i kthehemi edhe një herë pas ardhes tënde këtu në Shqipëri. Si ishte fillimi? Ishte i vështirë me Vështirësia ka qenë gjuhën e para gjuhë, e dyta është ambientimi me njerëz të ambientosh, sepse je ke ardhur nga një kulturë ndryshme. Këtu është një kulturë ndryshme, po nuk kemi shumë larg nuk kemi. Domethënë njerëzit që kanë pëlqyer zanatin, për këtë arsye edhe kam lidhur me shumë njerëz të mirë dhe në rreth më i mirë, domethënë më biznesmenat nga media ose si ta shpjegoj nga politika, kam domethënë njerëz të mirë. Ndërkohë, cila ka qenë pjesa më e bukur, çfarë të pëlqen më shumë nga Shqipëria? Pjesa më e bukur është gjelpërimi, është shumë gjelpërim, edhe oksigeni e ke.
kjo është arsye është për njëri për të jetuar, mendoj unë. Turqi nuk ka asnjë oksigjen edhe gjelbërimi. Është edhe njerëzit janë shumë e dashur. Këto 3 gjërat që mua me qetësia e Tiranës, Shqipërisë, qetësia, kur thua ti Tirana, më pëlqen qetësia e Tiranës, imagjinoj si mund të jetë Stambolli. Stambolli 25 milion me 1 milion, llogaritën 25 fish. Kështu që për të qetësuar ti duhet dalësh 3 orë në rrugë që të shkosh të bësh të qetësohesh. Kurse këtu një 15 minuta del dajtja dhe ke ajër. Si ke mësuar gjuhën shqipe? Ka qenë e vështirë? Vështirë ishte, po. Në fillim ishte shumë, e kishte shumë sfida sepse unë personalisht në zanat du të komunikoj, sepse po s'kuptoj njeriu çfarë kërkesa e ka dhe çfarë psikologjinë e ka, me çfarë psikologjinë ka, çfarë do, domethënë, se ne zanatçi e thellë shkon aty në psikologjinë. Pastaj mund të nxjerrësh një gjë të bukur. Pra duhet të kuptosh një personalitetin. Sigurisht, pastaj që ta kuptosh edhe çfarë do. Normalisht ai mund të tregoj, unë mund të tregoj që X modelin, po normalisht menjen e ka me këtë modelin tjetër. Ke parasysh çfarë them? Domethënë, ky është psikologjikisht. Duhet të kuptosh me folur, jo me pyet. Se ai vetëm me folur duhet të kuptosh çfarë thot dhe ku do të shkojë. Kjo është arsyeja. Duke qenë se më thej që ke shumë klient nga fusha e politikës, biznesit, showbizit, cilët janë ata që janë pak më tekanjoz, që kanë më shumë naze ose që nuk u gjendet kollaj. Të futemi edhe në këtë temën, domethënë. Po, thash tani do futemi në të thella. Të thella, shumë të thella mos futemi, por nazëlli zakonisht nuk kam, sepse unë atë që du e bëj edhe i tregoj edhe pranon, kam shumë njerëz sepse beson në dorën time. Për shembull, i pari është Ermal Mamaçi. Olen Cezare, kam shumë shok që kanë xhan. Edhe do të thënë që çfarë ti sugjerosh ti? Po. Nga politika Erioni e kam, Erion Bashkin, kryetari Bashkin, po. Edhe ai kam 10 vjeç që domethënë kam shumë mikësh. Edhe po dëgjon gjithë sugjerimet që bëj unë, domethënë. Çfarë kërkojnë më tepër? Vajzat zakonisht kërkojnë më shumë kanë shumë domethënë interes për extensionat të neve, edhe të ngjyrat omre, domethënë këto gjërat që janë gjërat shërbimi që më shumë kërkues është. Po për extension, janë mod flokët e gjata, i kërkojnë extension për gjatësi, për volum? Zakonisht më shumë, domethënë 70-80% është për gjatësia. Ka disa edhe 20-30% që janë për volum e tonë, se kam gjatësinë e vet. Po vajzat e ekranit të showbizit, çfarë kërkojnë më tepër tek flokët e tyre? Zakonisht extension, gjithë e kam me extension. Asnjë nuk thotë që jam me extension. Vetëm më duket ti më duket i pari që kam parë pa extension, edhe shumë rrallë. Ke nevojë edhe për një trajtim nga unë, kështu që kur të duash më don sugjerore. Trajtimi havjari mund të sugjeroj që është bën mirë edhe po ushqen flokët. Po, është shkëlqyer. Është diçka që kemi shumë njerëz të vipat edhe kush do mund shërbejmë edhe në shtëpi, shkojmë te shtëpia, domethënë diçka e veçantë është ky. Veç edhe atë kemi bërë këtë dhomën është VIP-i, nëse nuk e do. Besoj jo vetëm për VIP apo? Ne jemi vetmi që kemi veçantë që shërbejmë edhe në shtëpia. Besoj se edhe këtë do të kopiohet në Shqipëri. Tani sidomos që e the që ne jemi të vetmi, ti je i sigurt që do shtojnë shumë pas teje. Pse jo, ne jemi gati për shërbim gjithmonë. I gati edhe për konkurrencën? Gjithmonë. Okej. Jemi në konkurrencë gjithmonë.